Më dëgjoni pak, ju lutem. Urdhëro zoti Turi. Jemi në Gjirokastër. Jemi në shtëpinë tuaj. Jeni çifti Më fal, unë si të ri. Po si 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 të do e bitha, ku ti O, kështu, o, si Jeni të ri. o. çifti më i famshëm i Gjirokastrës. Dakord? E. Tani, Iku. jeni marrë me dashuri. E di po. Një kushëri i juaj, Ah. një kushëri i juaj, Vdiq ama se s'kemi tjetër Ua, mbledh. avash mo ti, ava mo na i vdis njerëzit ti mo. Një kushëri i juaj ju kishte lënë tek oborri një thes që ai thoshte është me çaj. Dhe ju e morët në ligjëratë të drejtë është me çaj. Ndërkohë unë dhe publiku e dimë që ka qenë me një bimë jeshile po nuk ka qenë çaj. Okej e kuptuat situatën? E mo e. E kuptuam. o, Jepini. I kemi mbaruar të dina 6 klasë, si se kuptuam. Si si jemi bualli. O o grua, kur do vijë ai kushëri jot Saliku, a si e ka ai, të marrë atë Thesin me çaj se ka djave ka lënë te oborri jonë. I që thua se na zure oborrin. O, Levent, unë nuk e di, po sot unë nuk durova. E mora një dorë, e zjeva edhe... Uh, o, dha, pim. Po, na, na ke bërë çaj na ja ti. E, mua atje, mora tek thesi. Mirë ja bëre ose të pim njëherë çaj mali dhe nese ngelëm duke pirë, ngelëm, ngelëm duke pirë në çaj të bardhë atëherë bardhë. Ç'është kjo, ç'është kjo, më? Po çaj i bardhë ai që bën ti ujë shiu që e mbledh që e lë që ngrohet në diell dhe e pi. Unë ashtu i them me veten time, çaj i bardhë që të ng ng ngushëlloj veten. E, u mirë. Ç'ke, mo? Mm. I, i hidhur që nga. Mu duk si ëmbël, thashë i kishe sheqer se ta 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 futa. A vash më ç'më da unë, o ti dhe sheqer çajit unë. A gjoj sheqerin unë për çajin. Po he, o thashë i ke u çmende. Po mo leve nuk u çmenda unë akoma. Dhe çaji fillon të bën efekt. O, grua, një që nga i mirë ki çaj, mm. e di që, e di që nga i mirë dhe ti tani. Amo, ati. Për kokë të plakën dhe kam pa tretën, kështu si shok të ngushtë. Ja, jam e mirë. E, po ço se ulur mbi macen, ço, du ulur këtë. Po e macen, no? Ja, mo kjo këtu, ps, ps, ps. Ore, ore, mo ke pirë ndonjë gjë të çuditshme ti, ndonjë hashash, ndonjë gjë? Ku e gjeta hashashin, unë të sa të me gjeta hashashin. Po, po më vjen, po më vjen koka vërdalla, ma, po më duket sikur shoh, sikur më bien lek nga qielli, po sa lek. Ku janë, mo? Si shikon ti, mo, po. Ku e ke, mo? Je si, të, të, të imagjino, imagjino të ishim miliardera një në jetë, të ishim një, të kishim, të kishim, Të kishim një milion lekë. Një milion të kishim. Po e 500, o 500 të kishim ne që një milion të aty. Po pse, po pse, be, shh, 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 na, shh, Ç'bën, ç'bën? Çfarë masës? Po pse më thua 500, unë them një milion, ti më thua 500, pse ma thua pastaj? Më le, o një herë që një herë që më lem të bëj një njeri i pasur që dua unë një milion ti 500 ti. E, mirë, mirë. Në më çikë se që jemi mirë. Na, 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 na. E, na, na, e zeza, e zeza, e. Po ço po jeti një herë me, me, me gjithë këto lekë mo. U, unë, jo, jo një milion, po 10 milion do më do me. Ua, zeza, u çmende ti mo. Po si jo ti prish 10 mijë lekë, mo 10 milion, po, jam mi me të ndorë, ti prish të ram njëre mirë. Do bleja, do bleja një makinë direkt, makinë direkt. Makinat janë shtrenjta. Ku e blen dot makinën ti? Po, jo, makina është shtrenjta. U s'do bleja ti bleja në Tiranë në Durrës janë shtrenjta. Po bleja këtë makinën më të shtrenjtë që është në shitje në Gjirokastër, makinën e Spiros. Sa lekë ajo? 200.000 lekë. Është çu Fiat Fiat Ritmo i 89-ës. Je. Po çe do makinën ti një herë? Është me ça o ta mbushje makinën ti? Me ça do e mbushja, se më kujtove, kam që në 82-shin kam vjedh një bidon benzinë kur isha ushtar te tanqet në Arsilenko, e kam atje, më, për këtë ditë e kam blej makinë, tjetër, më është stacionuar benzina, më, më është bërë si uthull benzina, ka 20 vjet atje, e e ka fut fuçi, më merr atje, atje, ajo makinë, do bëja xhiro kështu, vër, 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 vër. O, Leventi, je mu, o, si të kam për biznes, ai e ka lënë, ai, ai e ka lënë makinën atje, i është bërë si kotec pulash, man pulat brenda, Mm. Po unë do ja bleja në 3 të mëngjesit, ja merrja me gjithë pulat, ja fusja. Mm. Ah, Leventi, o Leventi. Vetëm po ja blevëm, po ja blevëm me gjithë pulat, duhet heqi macen nga shtëpia se na macja pulat. Po e ke këtë macen? Ja, po ja këtë Na, dëgjo, dëgjo. Shit! Na, o ç'bën, o ç'bën, se hapi Të të thash të marrim po, qen. Po- Të thash merr qen më more Po, mace. ku e ke macen, ku Wo e wo ke? wo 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 wo. Egi, e kushuri Albanos dhe merresh me spostim barishtës. Wo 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 ça bëni ju? Deri aty poshtë në Virua dëgjoheni jo. Po ça bëni ju që zini se lat namu, ça Po, wo ja. wo wo kush o? Ç'keti që bë wo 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 sikur të kruan njeri more. Je wo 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 po pse ziu na grinderi deri poshtë në Virua dëgjoheni. Na do qefi, ha, çdo. Ça bë, për ça po zini? Hiç. Po jo, më ua vetë ashtu kot, po. Ha, pse erdhe ti? Urdhro? Pse erdhe mo? Ha. Si pse erdha? Po që? Po do marr atë qesen atje, thesin që kam lënë Po, jashtë. merre, mos e Se ke shita. djathtë, çmenda. E, Mm, mirë. edhe do t'ju jap juve ë, 10 milion lekë. Ja, ku e ke. Ja, 10 milion lekë për ju, e mos u zini më se na çat bithën. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Je, u, prit, vash, vash, vash. Ja, vje, he. Apo lek këto ka me nxirr atë Ça ça janë këto moj? U, Ja, ja, lek mo, lek. Po, ku- kur në na mori Arditje bra në telefon e i tham telepik. Ma më që... Jo, Po, ç'lloj ç'lloj leku është kjo, mo, ç'prerje është kjo? ku di unë, këto më duket të çuditshme. Unë këtë e njoh. Ka, qa është? Këtë e njoh, Mua, atë që e njoh dhe unë, dy 2000 lekë, lekshi. me- me ato kemi, ne kemi, Mm. kemi prishur dy tre herë në ato. Jo. E tonat janë këto, o, nuk besohet, po për kokë të Po plak le deri ti, ai. 45, deri 40. Po ti Po ti puthe Do i qo se do ikim pushime, qo. Ku- ku- Qo, ku ikim? Ku, ku do, Ku- do, ku do, ikim? do dalim jashtë, do, do, do Do ikim ikim jashtë shtetit mo. Që jashtë, jo, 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 po jashtë planetit. Jashtë në qarku Gjirokastër, u vem në Berat. Je. Po me po me çfarë ikim më Berat? Me sa do ikim me ra, me, me këmbë, me sa do ikim? Po ç'më ne ti? E, e di ç'o bëjmë rrugës, kale, ç'o bëjmë? të, të kënaqem shpirti. Do marrim një ato dimishet, baje, e do e prim të tërën, do marrim dy kafe, dy pa gaz për kokë fëmijëve, na. Baje këto, këto të tjera, dil çik ti fshe çik. Ku ku o o o o o i fshiu I kam ato. drejtë, thash. Pushime të mbara, pushime të mbara. Pushime të mbara. Ashtu dhe.